një ligjvënëse që struket pas karriges, një tjetër duke u lutur. Oficerët e sigurisë me revolverët gati, brenda ndërtesës së Kapitolit. Thyrje xhamash, shkatrime në ndërtesë dhe në zyrat e antarëve të Kongresit. Ishte një skenë që amerikanët nuk prisnin kurrë ta shikonin, të paktën jo në vendin e tyre. Imazhet bën xhiron e televizioneve në të gjithë vendin, si dhe në mediat sociale. Gjithçka filloi me një tubim paqësor të mërkurën në thirrjen e presidentit Donald Trump për të protestuar ndaj rezultateve të zgjedhjeve presidenciale. Vetëm pak kilometra larg, Kongresi po niste procesin e certifikimit të rezultateve. Ne kur nuk do të dorëzohemi, ne kur nuk do të pranojmë, kjo nuk do të ndodhë. Nuk mund të pranosh kur bëhet fjalë për vjedhje, tha zoti Trump. Ai u propozoi protestuesve të ecnin drejt Kapitolit. Ndërsa turma ju afrua ndërtesës, ata u sulën kundër kordonit të policisë, pastaj u futën me forcë në Kapitol dhe ligjvënësit u larguan. Të shohësh protestues në qytetet amerikane nuk është e pazakontë. Gjatë verës së shkuar, trazirat në disa raste u kthyen në dhunë dhe në shkatërrim, por ajo që ndodhi të mërkurën në Washington ishte ndryshe. Është e patigjuar që protestuesit të sulmojnë Kapitolin duke thyer dritare, duke prishur zyra, është diçka tronditëse, thot Liam Donovan, strateg republikan. Ndërsa ra nata dhe në Washington u vendos ora policore, vendi tronditur u përpoq të kuptojë se si u krijua kjo situatë pa parë ndonjëherë. We don't know how it ends. Kur shikon kaosin në Washington, është e vështirë të kuptosh se kush është në krye. Ndërtesa e Kapitolit ka qenë skena e shumë momenteve historike, por një skenë si kjo nuk ishte parë kurrë ndonjëherë.